asesorët. Kush janë ekspertët që të... Shikos të ndëruar të RTI-s, vazhdojmë tutje me ECO-in e emisionin 104.1 dhe jemi tek pjesa e tretë me musafirin në studio. Për sëtë kam tëftuar Granit Gruda, fizioterapeut, ku do jemi së bashku, pra për këto minuta që i kemi në dispozicion dhe do të flasmi për temën manual terapia, dallimi mes manual terapisë dhe masajës. Ndëruar përshëndetje mirë se erdhe. Për herë të tretë, nëse s'ka vuar më poshtë në studion e RTI-s. Si keni kalu, përgjithësi mirë? Mirë, faleminderit. Ju jeni me punë në Skënderaj. Qysh është Skënderaji këto ditë të vjeshtës ose dimit përgjithësi? Mirë, se të gjithë qytetat tjera në Kosovë, besoj është një qëtësi, një ndryshem i kohës, tash, në shtofë, nga dimri. Puna po ecë mirë, besoj pëse në qytet i vogël, ka klientel, ka një asë që ka nevojë. Puna shkën shumë mirë, kemi që shumicën e pacientave kemi nga qytetë jo në Skënderajt, por kemi edhe të qytetëve tjera të Kosovës, të më thonë nga Kosova në përgjësi është vendi vogël, kështu që nuk ka mundësi me ardhë dhe edhe qytetëve tjera. Atërë pra imi dhe kur duha të lasmi për manual terapi, ndallimi mes manual terapisë dhe masajës, por që është manual terapia njëherë për ne që nuk kemi shumë njëri në këtë lami? Manual terapia, të më thonë, diçka një problematik e të lasgjidhët me onë të duarve, manuale. Gjdo problemi që li trajtuhet me duar, dhe me thonë nga pac nga fizioterapeute, terapia që li kryhet me unë të durve, quhet manual terapi. Në kodrët manual terapis, pas taj hynë procedurat e shumë të cilat e prezentojnë këtë form të trajtimet, por në përgjësi nëse këshu me qujtë është terapia që li kryhet me unë të duarve edhe të li kryhet prej fizioterapeutit, quhet terapi manuale. A therë, tek dalimi mes manual terapisë asaj masajës, ko është dalimi? Me qenë se gjithë ku të thonë që kemë probleme me shpinë, ose me këmbë, ose me duar, ose diçka të ngjashme, thonë që po shkojmë bërë masajës tek fizioterapeuti. Pra, nuk është e përgjithshme kjo, ka degët edhe në degët e saja. Ashtë. Dhe, ku është dalimi? Dalimin mes terapisë dhe masajës, terapisë manuale me saktësisht, është se masazha është një formë e trajtimit me anë të terapisë manuale. Ndërsa terapia manuale e përfshin një gamë të gjerë të mënyrave trajtimit që i ka në dispozicion. Në tonë, nëse një problem është me qafë, me shpinë, me krahë, me gjuhë, kudo që është, atëherë nëse trajtuhet me anë të terapisë manuale, atë mundet me u zgjellë metodat të ndryshme të trajtimit të tyre. Në më tonë, nëse është në kodër të trajtimit të cilat i bëjmë ne, është të dhe trigger terapia, cila është me anë të shtypjes, mobilizimet të njëve, të cilat duhet të kopët njëja dhe të televizet, mënyrë që të qarkulloj me mirë gjak dhe materit u shqyse. FDM është një metod Facial Distortion Model, është për lirimin e fashave, që ndoshta në duket e parë duket si masazh, por realisht ne jemi duke bërë krejt një efekt tjetër. Do më thonë, së cila form e terapis manuale, kiropraktika, cila e keni parë është me anë të kërsitjeve, të cilat i liran një jetë fasete për me arrit më vaskularizu më mirë dhe më largu problemet të cilat gjendën në pjesë të ndryshme të trupit. Së cila pjesë e terapis manuale e kry një rëll të caktuar, ndërsa masazha është një form e relaksimit muskular, rikëthimit e hiperemis, apo rikëthimit e qarkullimit të gjakot, rikëthimit më të shpejt të trajtimit aty në pjesëve, amo e përfshin vetëm një degë të shkurtër, ndërsa shumica e terapis e cila kryhet në onën e nga ona e fizioterapeutit, kryhet me onë të terapis manuale, cila e përfshin një gomë të gjerë, por jo masazha. Masazha është një degë tjetër, pastaj që edhe ajo bëhet në kodër të fizioterapis, por është një degë tjetër, cila e përfshin të më thonë muskujt, i relaxon muskujt edhe e nxit sistemin e qarkullimit të gjakot. Pra është në e lecë terapia?
është më e lehtë se terapia, më e pavëmshme është, është më më e relaksuese, është më e këndshme për ndjenjat e pacientit, ndërsa terapia manuale është e vëmshme, shpesh është ndoshta nganjëherë edhe e papërballueshme për pacientin. Po natut është. Pra me masazhet që mund të më bën një pacient apo një klient, pra është një fjalë relaksimi, por që nuk mundet me ushëru për shkak të disa problemeve që mundi pas më dhaja. Do të vazhdoj me terapi. Sakt. Me masazh mundet me nga një stresi ditor, apo ngarkesa në punë, apo të gjitha këto është mirë nga njëherë që trupit të i bëhet një masazh e liran stresin? Po, e liran stresin masazha. Me unë të masazhës lirohet edhe stresi, përveç tjerash. Është mirë që masazhat të bëhet më shumë si formë e trajtimit të relaksit më shumë, ndërsa terapia është kur pacienti e ka një problem në një pjesë të caktuar të trupit dhe trajtuhet problemi. Do me thonë me metodat e manual terapisë të cilat i cekëm disa për i tyre dhe me parë, trajtuhet direkt problemi dhe prej këtaj, liruhet taj me onë të duarve në mënyrë që të largohet qaj problem. Pastaj, masit largohet problemi, mundet edhe më bë edhe masazha apo format e relaksimit. Kemi edhe disa fotografi dhe disa video të cilat do të shohim pas pak, dhe gjia kudo që jeni gati mundet me pa dhe sigurisht me komentua dhe fizioterapeuti Granit Gruda. Nëse kemi ndë një fotografi apo video të gatshme, tani mund të shohim, nëse jo, përvazhdojmë me... Kemi fotografin, po kjo është fotografia pa që regjia ka zgjedhë, e ju në komentoni që fa jeni duke bërë këtë. Këtu jemi duke e mobilizuar pjesën e qafës, pjesën cervikale të pacientit. Do më thonë, problemet e qafës mundën me sjedhë probleme pastajnë të gjithë trupin. Zakonisht të këshumë problemet të cilat i kanë pacientat në pjesë të ndryshme të trupit, filloj me qafën, për arsye se aty është baza e rënjeve nërvore, aty kalen palca korizore cila del nga truri, dhe aty e lirojmë atë bazën e problemeve, dhe baza e problemeve dhe të gjitha këtu metodat cilat largujmë problemet e qafës, ne i lirojmë me onë të terapisë manuale, dhe mënyra me e mirë për largimin e problemeve, dhe më tonë blokimeve dhe spazmove të cilat gjendë në atë pjesë, është terapia manuale. Për atë arsye edhe në ordinancën tonë, ne mundem e thënë se 70% të procedurave të pacientave i përfundoj me onë të duarve apo terapisë manuale, në mënyrë që efekti i terapisë të jetë sa më i plot në të ata pacientë. E thënë që problemet në qovë, pas të mund të keni edhe problemit të tjera, po efekte ansore të tjera. Ka që rëndësishme është qofa dhe problemet në të që pas të mund të keni dikimi edhe në nga kesa psikike, stresi, problemet tjera? Qafa është struktura me e vaskularizuar dhe më thonë në trupin e njerëjot. Nëse diri të qafa është e vaskularizuar trupi, atër tri herë më shumë është të qafa. Për arsye se në qafë dalin edhe rënjt nërvore nga truri, edhe vaskularizimi me onë të arterje bëhet përmes qafës, në pjesën e prapme përmes arterje vertebrale, ndërsa në pjesën e përparme përmes arterje jugulare. Dhe më thonë, është një oqeani madh i problemeve të cilat i sjellë qafa. Shpesh herë problemet të cilat gjendë në pjesën e pashme të shpinës janë të filluara nga pjesa e qafës, dhe pa e liruar qafë nuk lirohet as shpina. Në gjashën do dhe ndonjëherë kur pacienti ka ndosht angushtim në frimarja, dhembje të gjokësit, apo ndonjëherë do dhe dhembje të këmbës për shkak të blokimeve të cilat ndodhe në pjesën e sipërme të qafës. Nuk ka këtë problem, do të me përmisu ose me zgjidhë këtë problem me manuel terapi? Procedura me efektshme në këto problematika është manuel terapia, dhe është pothuaj se e tërë ajo që duhet të bëhet të kjo pjesë. Pa e liruar me onë të duarve, është pa mundur të liruhet me onë të procedurave tjera. Mund të ndihmohet me onë të procedurave tjera, por të liruhet tërsisht pa duar është pothuaj se e pa mundur.
Pra dhe pjesa tjetër e onës teknologjisë. Pa dëshem, traksioni, rrymat, gjitha ato kryen punën e tyre, gjithsesi, por duhet kihet parasysh që vendin kryesor, trajtimin kryesor në këto probleme duhet i lihet duarve dhe manual terapistëve. Por, a dallon nëse problemi është më i ri dhe më i vjetër, pra dikush mund të ketë probleme ndoshta kohët e fundit, në 4-5 muaj dikush ndoshta ka pasur me vite, por që ka menduar që ka probleme të tjera shëndetësore, në fakt nuk e ka ditë që mund t'i vinë nga qapa apo ndonjë problem tjetër. Çdo ditë kemi pacienta të cilat vijnë me një mos të madhe të dokumentave të cilat i kanë kryer, domethënë të gjitha kontrollat, të gjithë doktorat, ka përdor barna ilaçe, procedura të ndryshme deri sa dikun kanë dëgjuar ose ndonjë jafërme ose ndonjë doktor i ka thënë që ti duhet të shkosh tek fizioterapeuti që të kontrolloj qafën tënde nëse është jo mirë ose nëse ka diçka probleme me të. Ndodh shpesh, po thuaj se çdo ditë kemi rastet e tila të cilat nuk kanë, do më thonë, njohuri për efektet e manual terapis dhe fizioterapis në përgjësi dhe mundësis që fizioterapia e bën në lirimin e këture probleme, pasi që problemet të cilat i siel qafa, por edhe pjesë të pjoshtë me të tjera të trupit, por sidomos qafa janë shumë të mëdha, prandaj edhe problemet të cilat i kanë ata shikojnë në çdo vend tjetër pas fizioterapisë që ta gjejnë shërimin. Kusë këtu është shërimi? Tek fizioterapia? Po, tek sa është gjatë seanca ose procedura, po varet nga problemi tek pacientët? Varet gjithsesi nga problemi. Varet gjithsesi nga problemet të cilën e kanë pacientat. Seanca ose procedura zgjat rreth 40 minuta. 30 deri në 45 minuta është intervali i seanca pothuajse tek çdo pacient. Mundet me ndodh pak me gjatë, por nër 30 minuta nuk ndodhë që e përfundojnë pacientin. A mund të mundojnë nëse të lodhin pacientin, nëse pacientin terapit? Pacientin e mundojnë. Pasi e the që disa janë pak mundimshme. Pa dëshem, jo që mund të mundojnë, por në shumicë në rastë, mos të them në 90% të rastë, e mundojnë pacientin. Sidomos në 2-3 seancët e para, deri sa trupit e pranën ndryshimin e cili ka ndodhur brenda organizmit e ti, ndryshimit të cilën e pret organizmi, ai i reagon në brendin e ti dhe e ka një lodhje, një plogështi, një dhëmbje me të modhe të ato problemet të cilat janë trajtuar dhe e përjeton një farloj lodhje me të modhe dhe për shkak të kësaj, ndoshta nga njëherë tentojnë me mendu që vetëm e ka shkaktu një problem tjetër dhe nuk e shëruar problemi. Andaj, dohet kjetë parasysh që seancat e para me DMS mundën me qenë pak më të mundëmshme dhe rësot të pranoj ndryshimet në brenda organizmit trupi dhe pastaj masit të pranoj ndryshimet edhe vinë edhe efektet dhe shihen rezultatet e terapistë të cilat jenë bërë. Pra e thetë që ka disë rase që dyshojnë kër vazhdojnë pra seancat një pas njësh me pasaj të këdhim që i kanë, do shtajë shumë, por flitet në do njëja në popull që fizioterapeutët e rinjë së përdin për lame pasoja, pra kjo së është vërtet, apo? Kjo nuk është fare vërtet. A du t'i frikësohemi fizioterapeutëve të rinjë, ose pa përvoj? Fizioterapeutëve të rinjë nuk duhet as pak të frikësohemi nëse kanë përfunduar fakultetin dhe janë të gatshëm të punojnë në këtë drejtim. Mund të gabojnë, pa dyshim. Ky gabim a mund kushtet tek pacienti? Mundet me ndodhë dhe të kushtet në rastet rola, ama nëse punën si pas procedurave ligjore të cilat i ka bazë fizioterapia, atëherë nuk mundet të gabojnë, se në antë fakultetet njëri ju e merë një bazë
të cilën pastaj mund të ndartoj me anë të përvojës. Por ajo bazë nuk duhet të lej që ta gaboj dhe të dal jashtë kornizave të atyre të cilat i kam suar në shkollë. Kështu që çdo fizioterapeut e ka parasysh kontraindikacionet të gjithë pacientat. Kontraindikacionet, nëse themi në gjuhën e popull, janë ato gjëra të cilat nuk duhet i bëj tek rastet të caktuara të pacientat. A kur edukohet tek kontraindikacionet, atëherë në mjekësi është një rregull i cili thot primum non nocere, së pari mos dëmta. Kështu që çka të mund dash më mirë me bëj, por së pari mos dëmta. Kështu që në anë të fakultetit, fizioterapeutët mësohen që të mos dëmtojnë së pari. Pastaj, me anë të përvojës, mundet me u rrit a i diapazoni një hurive për trajtimin e këtëre problemi. Mundësia shumë e pakët është që me gabu, apo me dëmtu pacientin, por janë trova, dhe më thonë të raste. Karëse me mjekët tjerë që pra nëse mund të gaboj tek dhënja e një ilaçi, një barne, pra mund të kushtoj me jetë, tek jo dallon. Po, të fizioterapia dallon, nuk është e ngjajshme si tek degë tjera të mjekësisë, dhe më thonë një gabim ndoshta mundet me shkaktu disa të lëshe të cilat pastaj shumicën e rastëve janë të menaxhueshme dhe mundën me u përmisu. Tek pacientët, apo në këtë rast, a ka forma ndryshme do të trajtimit, apo është forma e përgjithshme për çdo kënd që mund të ketë problem, shembull po supozojmë tek qafa, apo probleme tjera që i ka? Tek çdo pacient ka ndryshim tek mënyra e trajtimit të cilat bëhen për arritjen e rezultateve të kënaqshme. Tek qafa është mënyrë tjetër. Nëse marrim vetëm qafën, atëherë edhe vetëm qafa ka mënyra shumë të ndryshme të trajtimit, nëse pacienti ka një hiperlordoz apo ka një ngushtim të vertebrave nazave në mesvete, apo ka zgjerim të tyre, apo ka spondiloz, apo vetëm tek qafa janë me shumë mënyra të trajtimit. Pastaj mos flasim tek mënyra regjionet të tjera brenda trupit. Dhe më thotë të secila pjesë e trupit duhet të kjetë parasysh mënyrat të cilat duhet të bëhen me anë të terapisë manuale për lirimin atyre problemet. Janë disa mënyra bazë të cilat duhet t'ju përmbahemi, por mënyrat e përgjithshme duhet të kemi parasysh që mënyra specifike të regjione specifike duhet të ndryshojnë gjithsesi në trajtimin e pacientëve. Pse ka shumë shoqëria jonë ka nevojë për terapi ose për fizioterapeut? Faktikisht, shoqëria jonë ka nevojë, por nuk është vetëm shoqëria jonë që ka nevojë për fizioterapeut. Fizioterapeut në tërë botën janë rritje të madhe, bile janë në mungesë të madhe për shkak të numrit të madh pacientëve të cilat i kërkojnë ata. Do shta shoqëria jonë ka mjaftu shumë krahasim me vendet tjera. Ose nisim su ndoshta vitjet e më hershme me pa për shumë njerë të shku tek fizioterapeuti në të kuptimin me vetë dëshirë pa pas dhe një problem shumë serios? Nuk kemi mësuar, për shkak se nuk kemi pasur një jetë të shëndetshme dhe shpesher dhimbjet ndoshta i kemi mbajtur, ndoshta edhe i kemi zgjedhur me anë të barnave, i kemi fshehur dhimbjet, i kemi zgjedhur shpesher dhe me operacione, fatkeqësisht. Tash ka ardhur një vëdije pak me e lartë karshime mjekësis në përgjësi dhe fizioterapis në veçanti, të cilat nuk dojnë pacientët që ti largojnë simptomat, por dëshirojnë që ti largojnë problemet. E problemet largohen me anë të metodave naturale, si që është terapia manuale, apo fizioterapia dhe aktivitetet fizike, sportive, të cilat mund t'i bëj personi edhe gjatë aktivitetet të ti të jetës e përdeqme. Dhe më thonë, të gjitha problemet mund të eliminohen, është shumica e probleme mund të eliminohen nëse kemi një jetë të shëndetshme edhe brenda shtëpisë dhe brenda punës. Prandaj edhe problemet rriten kur nuk ka jetë të shëndetshme dhe këto vijnë pastaj dhe fizioterapia e ka bërë të vetën në cila përveç trajtimit që ja u bën pacientët i edukon edhe në shtëpi që ta kenë një jetë të shëndetshme në mënyrë që sa më pak edhe të vizitojnë doktorët. Fizioterapia të mbron nga operacioni? Apo ndërhyra kirurgjike? Fizioterapia është metoda
në emir për të mbrojtur nga operacioni. Të këtë gjitha problemet e shpinës që janë herni diskale e tjera, fizioterapia të i largon ato probleme me on të terapis manuale, por edhe të procedurave tjera të cilat i përdorim ne. Është metoda me mirë për largimin e probleme. Zotën nuk ka tjetër metod e cila e zëvendësën këtë metod për largimin e problemeve të cilat i sjell pjesa e shpinës, apo edhe të këtë gjonjët të cilat shpesher munden me ardhë, mundet me ardhë të artrozat e ndryshme të cilat munden me u largu, apo lëndimet e ligamenteve të cilat nuk janë plotësisht të këputura, munden me u largu për mes fizioterapis me on të ushtrimeve të ndryshme të cilat i bëjmë, me on të procedurave fizioterapeutike. Dhe më thonë, fizioterapia është metoda me mirë për largimin nga operimin. Këtë këto probleme që ka kjo shoqëri dhe shoqërit e tjera, po ne po flasim sigurisht për shoqërin tonë, është kjo jeta moderne, luksi jetës, mos aktiviteti fizik, pra puna në karrige, në kompjuter, pra gjithçka na është lehtësuar në aspektin pra fizik, por kështu po quajmë ne të paktën sa përket punës, por pastaj lindin probleme të tjera që gjeneratat e mëhershme, pra prindrit tanë nuk i kanë pasur problemet që ne i kemi. Zakonisht punët e leta të cilat i kemi ditëve të sotit sjellin problemet posturale të cilat si pasojë qëndrimeve të gabuara i shfaqin këto probleme. Problemet të gjitha vinë të shpinës si pasojë e qëndrimit një kohë të gjatë në mënyrë jo të duhur, ngritjes së peshave në mënyrën jo të duhur, dhe pastaj vije edhe mos aktiviteti fizik i cili shfaqet me dobësi muskulare, pastaj muskujt të cilët nuk janë të gatshëm të përballojnë trupin tonë në pozita të ndryshme, vijnë deri tek bllokime të ndryshme brenda trupit, pastaj që shfaqen me simptoma dhe probleme të tjera, të cilat shumicën e rastëve janë të zgjedhshme, por ndonjëherë mund të vijë edhe tek rastet kur edhe ne fizioterapeutët nuk mund të bëjmë gjë, dhe do të nënshërohet ndërhyrjes kirurgjike. Këto terapi apo manual terapin që përmendet, a është e vlefshme edhe për moshat rinore, për fëmijët në këtë rast ose të moshuarit, apo sigurisht që mund të më dalë ndoshta? Dallan, edhe tek e njëjta mosh dallan, se për arsye se konstitucioni fizik, metabolizmi mundet me qendi ndryshën edhe tek moshat e njëjta, pastaj shikohen edhe smundjet të cilat i ka ai pacient shoqëruse. Tek fëmijët dallan gjithsesi, kujdesin ndaj tyre dhe përkushtimi që duhet të kemi në gjymtyrë të tyre. Pastaj edhe tek moshat e mesit, moshat e mesme dallan, por këto moshat e mesme kemi një lirim pak më të madh për arsye të konstitucionit fizik i cili është më i plotësuar. Pastaj duhet të kemi parasysh edhe tek moshat e shtyra, të cilat padyshim që mundet me pas edhe smundje shoqëruese, të cilat kanë edhe kontraindikacione, të cilat gjithsesi do. Jeni më të leshëm me moshat e mesme, dhe kaq për fëmijët dhe të moshuarit keni pak kujdes ose presion, për shkak se mundet me pas kushtimisht ndonjë efekt anësor. Padyshim tek moshat e mesme jemi gjithsesi me të lirshme, zotën edhe problemet të cilat i shfaqen, sidomos të këshpina janë 25-25 vjetë, e cila dhe me thonë me japë një liri pak më të modhe të manovrimit manual, ndërsa gjithësëse moshat e reja, moshat e femirore dhe moshat e shtyra e kanë disa kontraindikacionet të cilat nuk duhet të aplikohen, do të kjetë parasysh dhe kujdesi veçan të ato mosha. Dhe pra këto trajtime, këto terapi që e bëni klientelës apo pacientëve, kryesisht njerëzit mund të mjekohen me terapi të pakta, 1, 2, 3, apo ka njerëz që ndoshta duan javë dhe muaj të tërë për të nënshkruar terapisë. Dhe terapia mund të bëhet çdo ditë, apo ka një periudhë kohore që nuk guxon me një nështu terapisë, për shkak se ndoshta është frikë? Kemi pacient të cilat, dhe më thonë, i kemi gjithë të ditë. Kemi pacient të cilat i kemi 3 herë në javë. Kemi pacient që kemi 1 herë në javë.
Dhe kemi me rolë ndë një pacient që e shohim një herë në muaj. Kështu që të gjdo pacient e bëjmë një plan trajtimet dhe i përmbahemi pas taj ati plani. Shumica e pacienteve të cilat janë në ordinancën tonë, i nështruen planit trajtimit 3 herë në javë. Tash varsisht prej problemi që ka edhe numri i seancave rehabilituese të aj është i ndryshëm. Mundet ndonjëherë ndonjë pacient me u zgjedh edhe vetëm prej një seance, të cilat janë më të rrallë gjithsesi. Shumica e pacientëve të cilat i kemi në ordinancën tonë zgjidhen për 5 deri në 7-8 seanca. Shumica e pacientëve po them në ordinancën tonë zgjidhen me kaq numër të seanca. Por gjithsesi ka smundje neurologjike të cilat zgjasin me vite, ka probleme të frakturave të cilat zgjasin me muaj, por gjithë se cili pacient ka atë planin e vetë të trajtimin dhe ka zgjatin e ti deri në rehabilitimin. Po i shohim bashkë të disa foto dhe video, regjia po shkojmë gjitha rëndë, me qënë se jemi ka mesi misionit, dushku drejt të fundit, në qitim me rëndë fotografit, kemi kështë fëmijë të? Një në rehabilitimi skolioses, skolioza është lakimi u nazëm në tre dimenzione, në ordinancën tonë është frytëzojmë metodat të ndryshme trajtimit, njëra prej tyre të cilin është frytëzojmë se shumë të është shrath metod, e cila dhe më thonë i korrigjen lakesat e ordinancës o lakesas e unazave në tre dimenzione. Ato dhe më thonë kemi rezultate shumë të mira në antë skoliozëve të cilët i trajtojmë në ordinancën tonë. Sa janë dëgju shumë më fëmijët, në qenë se janë pak më ndishëm në këtë rast në terapia? Faktikisht e kemi një metod të cilët nëse pat fëmijat, prindërit e tyre që vinë bashkë me ta, nuk janë të ndëgjushëm në këshillat të cilat i japim atyre për vazhdimin e ushtrimeve të cilat i mësojnë këto të bëjnë edhe në shtëpi, edukimin shtëpijak, atëherë i themi që nuk ka nevoj fare që të vazhdoj me terapin, nga që rezultatet do t'jen shgënjuse. Nëse i përmbahen me përpikmëri plan programit të cilat ja u bëjmë ne, atëherë duhet të vazhdojmë pa tjetër dhe rezultatet dhe t'jenë pozitive. Shkojmë me fotografit e rovës. Mobilizimi i vertebrës e parë cervikale. Vertebra e parë cervikale sjellë problemet të mëvane në tërë trupin, se që të cekëm e më përparë. Simptoma kryesore vertebrës e parë këtë cervikale është marramendja. Dhe me thonë tek gjdo pacient i cili ka marramendje e cila vje prej qafës, dohet të kemi parasysh që të fillojmë nga këtu, nga kjo unazë. Për arsye se këtu është baza e të gjithë nervave të cilat dalin prej kokës dhe dohet më se pari të lirohet kjo unazë atlasi, nëse ja keni dëgju emrin, të lirohet kjo unazë në mënyrë që të largohet marramendja, pastaj edhe kokdhëmbja dhe problemet. Ne ku kemi marramendja, thumë i kërra tensioni. Kurse në fakt, po mu i ka me qenë në qka tjetër. Shkrujme me fotografin tjetër? Për e jo nazës parë dhe rritët tensioni. Kjo është trajtimi diafragmës së bashku me mediastinumin. Mediastinumi është pjesa e gjuksit për para, e cila grumbullon stresin gjatë aktiviteteve. Në këtë rast ti e pacienti, apo? Këtë rast profesori em është ai që të cilët ka mësuar këtë metoda të trajtimit. Dhe dhe më thonë përmes metoda manuale lirohet edhe stresin e organizmin tërën dhe shpesh her në ndullë që pacientët të kenë ndështë adhimbje qafë, shpine apo kuda dhe stresit të jetë faktori kryesori tyre. Ndërsa për rehabilitimin e këtyre pacientëve duhet të fillojmë prej pjesës ku borën stresi, ku grumbullohet dhe pjesa ku grumbullohet stresi në organizmin ton është pjesa e përparme e gjoksit me diastenumi se bashku me diafragmen të cilat lirohen me anë të terapis manuale në ordinancën ton. A kam probleme ose asmuan në fizioterapeutët? Gjithsesi, edhe fizioterapeutët janë njerëz si të gjithë të tjerët dhe nëse kanë një jetë pashëndeshme
nëse nuk e kushtojnë rëndësi. Këllon është me qofë me onoza me këtë punë që dhënë një. Pa dyshem, bile ne kemi një profesion shumë të ndishëm në qëndrem, dhe shpesh herë duhet që ndoshtë edhe të bëjmë edhe një terapi në mënyrë që të rehabilituhemi, por duhet të kemi parasysh se pas gjithë kohë kur qëndrem njëri u një kohë të konsideruar në pozicion jo të përshtatshëm, duhet që të bëjt disa ushtrime për lirim nga ato blokimet të cilat mund t'i ketë. Sa më shumë që ka aktivitet fizik brenda ditës, aq me pak mundësi për të u blokuar këta muskuj, këtu njëjet të cilat pas taj mund të shfaqin probleme. Vetëm se ju keni një plus që terapi që bëni ose lirë ose papagesë, pëse e keni me që të shamirë. Krasin me një pacientët. Nuk janë terapit, janë realisht ndështë me lirë atë të cilat mund të bëjmë dhe qka. E në qëmimi të arsysh me në tanin të regë në Kosovë për kushtët që i ka shushre jonë, atë sa për i kërkone, pëse qëmimet nuk janë njëta në gjitha ordinonës? Sigurisht, qëmimet janë shumë të arsysh me në të gjitha qytetet e Kosovës, sa kam dëgjuar, janë qëmimet pëthuaj se të njëta me dalim prej Prishtinës e cila i kondështa me të ngritura, për ndryshe qytetet tjera i kanë qëmimet shumë të arsysh me dhe krasuar me degë tjera ndështa ju të mjekësis, por edhe në degë tjera të punëve, të bizneseve, janë më të lira. Duke krasuar edhe efektin të cilën e kanë terapit dhe mundësis se parandalimit të probleme, atëherë mundëm pa dëshëm e thanë që janë shumë të lira. Po shkojmë tutje me foto dhe video tjera. Këto është një mobilizim i bryllit, problemet e bryllit mundën me shfaqë të lashe shpesher të pacientat të cilat kanë aktivitete shumë të theksuar në njën e dores, sidomos të profesorët apo të gjithata kuzhinjerët apo të gjithata të cilat punojnë shumë me duar, dhe njën e bryllit është ajo të cilat e cila prejket shpesh herë. Dy problemet me të shpesh të janë brylli i teniserit dhe brylli i golferit, të cilat i janë së cilë janë të inervuar nga nervi caktuar dhe i përfshin një morit e muskujve të caktuar të aty në njëjë. Ndërsa rehabilitimin të këtu pacienta e bëjmë edhe përmes metodave të Mulliganit, të cilat bëhem përmes këti ripit të cilë është i paracitu në fata, përveç metodave tjera manuale dhe metodave tjera me modalitetet të cilat i përdurim në ordinancën tonë, metoda e Mulliganit për mobilizimin në bryllit dhe rikëthimin e funksionit funksionit është shumë e efektshme të këta pacient. Shkëm tutje me fotografin tjetër? Këto është mobilizimi i njës talokrurale apo njës së shputës. Këto mobilizimi i njës talokrurale bëhet për arsye të problemeve të cilat mundën me i pas pacientët me këtë njëje. Rehabilitimin e tyre bëjmë dhe me thonë metoda të ndryshme, por njëra prej tyre është manual terapia, cila është metoda kryesore në rehabilitimin e këtyre problemeve, përveç mobilizimit, lirimit fashal, FDM-it të cilat i bëjmë MTP-s, apo dhe i bëjmë dhe kiropraktikën e këtyre njëjeve për lirimin pastaj edhe të njëjeve të cilat i janë të prej koronat njëje. Njëja e shputës, dhe me thonë, është njëje komplekse e cilat duhet të kjetë parasysht të gjdo njëje të liruhet në mënyrë që të arrihet efekti pasë që të gjithë pesha e trupit bije në atë njëje. Atëherë, nëse kemi fotot të tjera, po vazhdojmë, nëse jo, kalujmë tek videot. Manipulimi i pjesës cervikale. Manipulimi është manipulimi apo kiropraktika. Ka që lje shumë du të menet pacienti? Pacientit që të qëndroj lërshem në mënyrë që fizioterapeutit të kryjë në mënyrën më të mirë. Ndryshe kështë sot puna nëse nuk rënë lërshem, apo? Nuk duhet të bëhet nëse pacienti qëndran me muskujt e shtërënguar.
dhe lirohet njëjet fasete të cilat gjendet anash u naza. Njëjet fasete janë ato njëjet të cilat i lidhin proceset transverzen me zvete dhe ato janë filestare të cilat blokohen në unaza dhe fillimisht do me thonë blokohen ato, pas ta i blokohen edhe muskuj të cilët gjendën ona shtyre, pas ta i edhe ligamentet, pas ta i edhe unaza t'i ofrojnë në mes vetët të cilat mundën me sjell probleme nga njëherë edhe të pari parushme me onë të terapisë. Ndërsa përmes fizioterapisë lirohen këto njëje fasete dhe mundësohet pastaj që mos të kjetë probleme me ato njëje dhe nëse vazhdojnë me aktivitete fizike mundët mos me i zhvendos njëje. Ndërëm video në tjetër? Dhe kjo është në metodë Mulligan. Mulligan është për lirimin e pjesës cervikale. Lirimi e pjesës cervikale përfshin 7 unozat cervikale të cilat i bëjmë me onë të e bëjmë traksionin me onë të këti ripi dhe fleksionit dhe ekstenzionit të cilin e ben vetëm koka e përfshin unozën e parë dhe mobilizojmë shpesher këtë pjesën e unozës parë kur ka pacienti marravendje dhe këkdhembje mbrapa kokës. Traksioni pastaj e mundësën lirimin e unozën në mes vete për me hy diskun brenda dhe mos me pas probleme me disqe, me u largu problemet me onë të disqe dhe mobilizimi i pjesës cervikale për lirimin e atyre probleme o blokimeve të cilat janë gjendur në atë zonë dhe vaskularizimin me ushqim dhe materi ushqyse në atë pjesë. Do të shkojmë tutje me videon tjetër të rovës? Është manipulimi qafës që e diskutuam edhe me herë. Manipulimi qafës mundur me qenë të regionet... Kjo nuk përrejnë bashkëleshëm së kërëfëmija. Lërshëm, dohet me gjithë me tërë në vendin kur ka qëndru lërshëm, apo nëse nuk mundet fare të liraj, dohet që të thejmë se sante nuk mund të... Sot nuk mund të manipulojmë këtë pjesë. Edhe manipulimi kryet në pjesë të ndryshme. Unaza e parë përfundohet në mënyrë të ndryshme. Unaza të poshtme në të pjesës cervikale. Dohet të kjetë parasysh se nëse është blokuar se cila unaz, dohet të liruhet me onë të kiropraktikës, por ndryshe është ndoshta në duket e parë të këshumë të këmosa a gjërë duket e njëjtë se cilë unaz se manipulohet, por të kë profesionistat duhet të kjetë parasysht se cilë unaz duhet të kjetë mënyrën e caktuar të manipulimit. Në këtë dia kemi më video regjia? Kemi mobilizimi i pjesës torakale. Pjesa torakale përfshin pjesën mes të pjesës cervikale dhe lumbale. E janë të mundim shumë të më falë? Këtu nuk janë shumë të mundim shumë për pacientën. Mulligan është... Do më konë më traume se zonë që pishurëm në. Gjësëse. Mulligan është një metodë dhe manual terapist të cilën e përdorim nej në ordinancën tonë. Shumë procedura prej tyre kryhen me onë të këti ripit të cilën e shihni në video. Kjo metoda e Mulliganit është një metodë e cila arrin efektet e pacientit dhe më thë largimin e problemeve të cilat i ka pacienti pa dhimbje. Mulligani është pa dhimbje, ndërsa metodat e tjera të cilat i kemi diskutuar shumë për e tyre janë me dhimbje, ndërsa Mulligani është metod pa dhimbje në largimin e problemeve të në trupin e njeri. A të rendiruar farëndeje që ishe pjesë e këti emisioni, po shpesojmë që do të takomi sërish herar tjera për të trajtuar do një tim tjetër. Mishtë të knatësi, falim dhejret për stesë. Falim dhejret edhe nga juaj, sukseset, të ndëruar shikuas, pra ju keni, si që tamë në fillim, ordinancën në Skënderaj, edhe të mund të ju gjenë, të ju kontaktojnë ata ose ato që kanë nevoj për terapi. Haruam të pysim edhe gjenia femrore, mund të ju kryjë terapit, apo? Po, mund të kryjë, është fizioterapeut, jash. Tamam, regull, falim dhejret shumë, të ndëruar me që kaqë për këtë emision, dhe i takimin të ndorodhës, mirë mbeç.
Mm-hmm.